Tetova në këtë ditë dhjetori. Matjet kanë treguar nivel të lartë të ndoqjes së ajrit në këtë qytet. Madje Tetova radhitet në top 500 në nivel botror. Organizata të ndryshme jo qeveritare dhe lëvizje tjera kanë sensibilizuar opinionin lidhur me këtë fenomen shqetësues. Kush është fajtori? Jugohromi si kontaminuesi më i madh. Ngrohja gjatë dimrit, trafiku i stërngarkuar. Ç'bëjnë kompetentët në këtë drejtim? Ç'bën qeveria? Por ç'bëjnë qytetarët dhe organizata jo qeveritare? Faji mbase mbetet jetim. Për këto çështje në fokus bisedojmë me Arianit Xhaferin nga lëvizja Eko Guerilla. Një lëvizje kjo që ka njoftuar dhe sensibilizuar opinionin për këtë dukuri që në masë të madhe shqetëson banorët e Tetovës e Magjar. Arianit, lëvizja Eko Guerilla tashmë disa vite po sensibilizon opinionin lidhur me ndoqjen e ajrit, por me të gjithë dukurit tjera shqetësuese që prekupojnë banorët e këtyre anëve. Si ka mendoni, a ja keni arritur qëllimit, duhet më shumë punë për të bërë, a keni për krahës, dhe a keni kundërshtarë në këta drejtim? Kemi gjitha realisht, tani qëllimit nuk mund të them se ja kemi arritur, me gjithë se qëllimet tona nuk janë të fiksuar as sakt. Ne si organizat aktivistësh, një grup aktivistësh, do më thonë ose si Lëvizja Eko Guerilla, kemi vënë për detyrë vetës edhe që do më thonë të marim temën ekologjike ta zhvillojmë edhe ta prezantojmë përpara qytetarëve në një dritë që së shpari më para. Ideja është që ne i vendum vetes si detyrë që qytetarët të jenë të informuar sakt me llojin e ndotjes së ajrit, domethënë çfarë lloji ndotjes është, cilët janë faktorët, cilët janë shkaktarët, po cilët janë edhe fajtorët që lejojnë një gjë të tillë. Mendoj që deri diku qëllimit ja kemi arritur, sepse ndotja e ajrit dhe ju jeni të vetëdijshëm për këtë, është bërë temë dite në Tetovë, domethënë kudo në shumë qarqe flitet për këtë punë, domethënë ku më parë s'ka ekzistuar si ide, s'ka ditur as çfarë për çfarë bëhet fjalë. Domethënë përveç përjashtimeve të vogla sigurisht. Por kryesisht sot për këtë temë flitet gjithandaj. Kundërshtar kemi kundërshtar, nuk i kuptojmë pse duhet na kundërshtojnë për shkak se ne nuk kemi një agent personal ose një përfitim personal, përkundrazi angazhimi jon shkon në të mirën e gjithë qytetarëve, dhe ne si një grup vullnetarësh që thash që investojmë kohën tonë, parat tona, mundin tonë në këtë temë, nuk po punojmë për të kriju diçka për veten tonë, vetëm për veten tonë ose vetëm për familjet tona, po për të mirën e përgjithshme. Sa i përket për krajes, mënyra, do më thënë, unë nuk do doja të përdor fjallën për krahje për këtë qështje, për shkak se fjalla për krahje ose fjalla mbështetje do ishte më me vend nëse unë ose organizata që unë u thesh dhe përfaqësoj sot do garonte për një post publik ose diçka të tillë. Prezenca e njerëzve në për protestat tona ose evenimentet tona ose numri atyre njerëzve të cilët janë shqetësuar për problemi nuk janë për krahje për ne, por është niveli i vetëdijes qytetare. Domethënë ne kështu duam ta shohim. Pra nëse në protestën e fundit kishte diku, nuk e di, 4.000, 5.000 njerëz, ne nuk i shohim ata si 5.000 për krahës, sepse realisht nuk na duhet për krahje, nuk po garojmë për ndonjë gjë. Por ishte domethënë thjesht niveli. Sa ndikon politika në këtë sensibilizim? Mendoj që politika është kryesisht e dëmshme në këtë drejtim, në këtë temë, për shkak se janë politikanët, janë partitë politike, është qeveria, janë ata, domethënë që kanë lejuar një gjë të tillë të ndodhë. Në Kushtetutën e Republikës së Maqedonisë është neni 43 i cili sqaron qartë se qytetarët e Republikës së Maqedonisë kanë të drejtë për mjedis të pastër jetesor. Një drejtë të tillë po na mohohet përpara syve të kuvendit, përpara syve të ministrit, përpara syve të avokatit të popullit, i cili duhet të jetë garantues i respektimit të kushtetutës dhe përpara, domethënë, gjitha marrëveshjeve ndërkombëtare që Maqedonia ka nënshkruar me Bashkimin Evropian për respektimin e mjedisit, sidomos konventën e Arhusit. Problemi që ne kemi kryesisht në Tetovë, që nuk është i vetmi, por është më i madhi, Jugohromi për shembull, është në kundërshtim të plotë me 51 ligje të Kushtetutës së Republikës së Maqedonisë, ligjin për mjedis jetësor, ligjin për ajër ambiental dhe komplet me konventën e Arhusit. Dhe një gjë e tillë, domethënë, politikës nuk i pengon realisht, për shkak se ata e lejojnë një gjë të tillë të ndodhë. A jeni ulur me politikanët, me njerëzit kompetent, me ministrat të sqaronin këtë gjë?
Kemi patur takim me ministrin bartësin e titullit ministr në dikasterin e mjedisit, zotin Urani Zahiri, i cili disa herë në ka thënë që ai angazhohet shumë, që kjo çështje të gjejë një zgjidhje, do të thonë biles ai ka thënë që nëse Jugohromi nuk i përmbush kushtet ekologjike, ai do angazhohet që Jugohromin ta ndëshkoj edhe me mbyllje, do të thonë që ta mbyll, por deri tash gjithçka. Kjo e gjithçka në letër, çka ka në teren? Pikrisht, do të thonë gjithçka që është thënë, ato po thoja, do të thonë se gjithçka që është thënë ka ngelur vetëm në letër ose ka ngelur vetëm fjalë boshe ose premtime boshe, asgjë s'është realizuar. Realisht ministri në shumë prononcime publike ka thënë që ajo është zhveshur nga kompetenca e saj për këtë kësaj teme. Domethënë dhe nuk e pyesin, domethënë ka është kryeministri, janë zëvendës kryeministrat, ata që vendosin për këtë çështje dhe ministri thjesht është si një figurë e cila nuk ka asnjë rol për këtë çështje. Mund të themi se kjo edhe përplasje brenda koalicionit qeveritar në këtë aspekt. Dikush e mbron Jugohromin, dikush tentohet. Realisht, do më thonë, përplasje të tila duhet ketë, nëse ka, duhet ketë më shumë, do më thonë, për shkak se nuk po vërehen. Është një problem shumë i madh i Tetovës, helmimi që po shkaktohet nga mos funksionimi i rregullt ose funksionimi i parregullt të Jugohromit, prek mbi 200.000 qytetarë të Tetovës me rrethin, ose nëse do duhet ta parafrazoj këtë fjali që ta kuptojnë politikanët, janë votat e tyre, do më thënë që prekin, janë votuesit e tyre. Dhe për këtë rast, do duhet ata të zihen edhe të rihen nëse ka nevoj për këtë qështje. Për shkak se këtu nuk ka një kompromis. Kjo nuk është një nga ato probleme si që është problemi i marveshës e orit, apo kudi unë investimeve, apo këtu bëhet fjalë për jetë ose vdekje. Dhe qëfar do për plasis që mund të ketë në qeveri nuk mjaftojnë. Do më thënë, nuk po bëj thirrje për dhunë, po mendoj që do duhet përveshin krahat edhe të rihen edhe me grushta nëse ka nevojë, sepse këtu si thash bëhet fjalë për shëndetin e njerëzve, nuk bëhet fjalë për... Ju nga Lëvizja e Kërgurila, a jeni të knaqë ashtu të themi nga sensibilizimi i çështjes që bëhet në parlamentin e Maqedonisë? A ka dikush që fletë për këtë çështje? Realisht, mendoj se biles edhe jam shprehur edhe publikisht, mendoj se shumë pak është bërë për këtë. Unë kam pasur rastin që ti shoh në kuvend, do më thonë të flasin për këtë temë, s'paku dy deputet dheri tash, do më thonë zonja Merale Uziri, ka Partia Demokratike Shqiptare, dhe zonja Liljana Popovska, e Domit, do më thonë e cila edhe nuk është nga Tetova, do më thonë jeton edhe, është deputete nga Prilepi, e cila jeton në Shkup me Sadiun, por ka ngritur zërin. Dhe në një moment caktuar, Bekim Fazliu i Partisë Demokratike Shqiptare i ka parashruar pyetje në lidhje me Jugohromin ministrit Nurani Zahiri, i cili nuk ishte fare në kuvend. Do më thonë kështu që e dojgjë një pyetje kot. Mendoj që qoftë Partia Demokratike Shqiptare si opozit në kuvend, qoftë Bashkimi Demokratik Integrim si pjesë e koalicionit qeveritar, duhet bëjnë më shumë për këtë. Nuk po dëgjohet mjaftueshëm çështja e Jugohromit në parlament. A keni tentuar të vëni urat e komunikimit me përfaqësues kompetent të Jugohromit? A kanë dëshirë ata të flasin? Ata, realisht, unë kam pasur një takim me drejtorin general të Jugohromit, zotin Vasil Skenderovski, i cili më ka përmendur se, do më thonë, ai si fillim e ka pranuar faktin që ata ndotin, do më thonë, nuk e mohon një gjëtë atil, me gjithë se nuk pajtohet për shifrat. Do më thonë, ne kemi thënë dikund mbi 50%, ata thonë dikund 20-30%, po pak rëndësi ka. Edhe 20% ishte shumë, por dhëna tona thonë që është 50. Si do qoftë, me zotin Skenderovski kemi diskutuar, domethënë dhe ai është i gatshëm që të respektojë gjitha afatet që ia jep qeveria. Domethënë realisht nëse qeveria do e detyronte atë të ndalë prodhimin dhe të mbyll kapacitetet, është vendimi i qeverisë që do bënte një gjë të tillë, ne kemi një fuqi të tillë. Nëse qeveria do e urdhëronte ashtu soi, ai do e kishte patjetër ashtu të vepronte. Mirpo përderisa qeveria jep afate, ai e shet të udhës, ai është biznesmen fundit dhe e shet të udhës që ato afate do i respektojë sepse paratë që duhet të investohen në mbrojtjen e mjedisit, me siguri i destinon dikun tjetër, pavarësisht nëse i destinon në qëllime private, apo në blerje asetesh, apo nuk e di çfarë, është puna atyre. Por ajo që duhet të them është se zoti Skenderovski nuk e mohon që ata ndotin dhe ka thënë që po punojnë në
ndërtimin e sistemit filtrimit, por do e bëjnë atër kur do duan ata, kur do I kërkoj qeveria. Pikrisht këthemi prap ke mungesa e presionit të qeverisë ndaj këti ndoci. Si shkishim rastin për shumë me Maxtillin në Shkup, të cilit ju bëjnë një presion aq I madh, sa që I detyruan edhe të mbyllen, deri sa të instalonin, ndërtonin sistemin e filtrimit. Qeshere, Gjukromit ka edhe atë aspektin social, shumë punëtor, janë të inkuadruar njërës nga kjo anë, janë të inkuadruar në punë. Ka disa mos marveshje, mangësi komunikimin e këtë drejtim. Doni të mbilë një Gjukromin, apo thjesht, doni që edhe punëtorët të siguroni atje? Është shumë mirë që më në fund bëhet kështu direkt kjo pyetje, do më thënë sepse ndodhë shpesher që ne japim një deklarat dhe pastaj në për media ndryshme lakohet dhe delë se kemi kërku mbyllin dhe nuk është mbyllur. Pyetja shumë e vend, do më thënë ne në asnjë moment vetëm nuk kemi kërku të mbyllet Jugo-Romi. Ne kemi kërku që Jugo-Romi si gjithë tjerët do më thënë të respektoj ligjin edhe kushtetutën e Republikës së Macedonisë, e cila parashet që Jugo-Romi si kompleks industrial metalurgjik duhet plotësoj disa kushte ekologjike. Ne thjesht kemi kërku që Jugo-Romi të instalohen filtra dhe ai të vazhdoj me punë, pse jo edhe zgjeroj kapacitetet e prodhimit dhe të rritë numrin e punëtorve, pse jo. Ne nuk kemi kërku në asnjë moment në mbylljen. Biles publike kanë qenë kërkesa tona ku I kemi kërku qeverisë që të subvencionoj qoftë vendosjen e filtrave ose rrogat e punëtorve gjatë kohës që Jugo-Rom do duhet punoj në ndërtimin e sistemit filtrimit, sepse është një proces I cili do duhet ndalë prodhimin. Do të thonë është pa tjetër ndalet prodhimi. Nuk e di për sa kohë, ndoshta për 6 muaj, ndoshta për 3, ndoshta më pak. Ato e din më mirë inxhinierët dhe teknologët. Mirë po ne I kemi kërku qeverisë, I kemi thonë urdhëro, merr nga paratë tona, merr nga buxheti jon, subvenciono qoftë filtrat, në qoftë se Jugo-Rom s'ka mundësi financiare t'i bëj, por ka. Qoftë rrogat e punëtorve, që t'ja leconi edhe investitorit, do të thonë, dhe në këtë mënyrë të kemi një lloj përfitimi dy anshëm, do më thënë, edhe punëtorët mos ngelin pa rroga, po edhe fabrikat të filtrohet. Nëse qeveria vendos që Jugo-Romin të ndëshkoj me mbyllje, shkaku se Jugo-Romin nuk I plotëson standardet ekologjike, do më thënë duhet tjetë e qartë se Eko Gerilla nuk e mbyllë Jugo-Romin, nuk ka asë fuqi të mbyllë, sepse ne jemi thjesht një grup aktivistësh, një organizatë që merremi me sensibilizimin e masës, animimin e masës, alarmimin e rastit, por është qeveria ajo që ka ndorë rastin, domethënë dhe ata mund vendosin që ta lejojnë punoj, siç po bëjnë tash, ose ta mbyllin, siç ndodhi me Maxtillin, derisa të filtrohet. Pra ne nuk duam ta mbyllim, por duam që të filtrohet dhe të punoj si duhet. Do ishte edhe për të mirën e punëtorëve. A është vetëm Jugo-Kromi ndotësi kryesor i ajrit në Tetovë, në rajonin e Tetovës? Të dhënat me cilat ne disponojmë thonë se Jugo-Kromi merr pjesë dikun me 50%. 50% tjetër? 50% që tjetër do më thonë ka të bëj me ngrohjen gjatë dimrit, por gjatë verës nuk kemi ngrohje. Veturat, do më thonë ka një numër shumë të madhë veturash, dhe shumica kanë standarde shumë të ulta ekologjike ose fare. Ka raste ku disa ndërmarje ose institucione, ja mos themi institucione, po ndërmarje ose bizneset papërgjeshme, djegin edhe mbeturina, djegin goma, ose vajra makinash, ose plastik, e kështu me radhë. Do më thonë, është një mozaik I tërë, elementesh të vogla të cilat bashkohen dhe kryojnë atë figurën e shëmtuar qytetit tonë. Jugo-Romi thamë është pjesa më e madhe sigurisht dhe pjesa më e lehtë për të zgjidhur. Themi më e lehtë për të zgjidhur sepse me zgjidhjen e Jugo-Romit automatikisht do zbutet për 50% ndoshta. Sa janë ato shifrat për shembull? Tash shifrat domethënë që ne kemi, siç thash që disponojmë ne, janë prej disa burimeve të ndryshme. Një nga ato burime thot se 52% është Jugo-Romi. Dragan Gjorgjev I Institutit të Shëndetit Publik kemi qenë në një intervjiz bashkë në televizionin Alsat, ku ai përmend se në 2009 kur s'ka punuar Jugo-Romi, ndotja ka qenë për 50% me ullët në Tetovë, ndërkohë që plani kombëtar për reduktimin e gazrave, dokument i botuar, i publikuar nga Ministria e Mjedisit në maj të vitit 2012, sqaron se në vitin 2009, kur Jugo-Romi nuk ka punuar, emetimi I gazrave të dëmshëm në hapsir, në aer, ka qenë për 55% më I ullët. Do më këtu janë ato shifrat. Ta një pjesa tjetër, do më thënë, si shtash veturat me standarde shumë të ullëta ekologjike,
anvisrit, deponit, djegja e mbeturinave, etj. Gjitha ato, mungesa e transportit publik, mungesa e hapësirave të gjelbërta, ndërtimet pa kritere, pa vend, të gjitha këto e rëndojnë situatën më tepër. Ja që për shembull administrata komunale ka ndërmarrë disa hapa, siç është spërkaqja e rrugëve me kimikale të ndryshme. Thotë se kemi vendosur rregull në transportin publik, në parkimin e veturave, por si duket kjo nuk mjafton. Në dhjetor të vitit 2014, pikrisht në datën 24 dhjetor të vitit 2014, ne kemi patur një takim me kryetaren e komunës, me administratën e komunës, ku i kemi dorëzuar një listë propozimesh për të zbutur, mos themi për ta zgjidhur, sepse nuk është e lehtë ta zgjidhësh këtë problem, po për zbutur problemin e ndotjes në Tetov. Në atë listë ka patur diku 9 pika, nëse nuk gabohem tash, ka kalu pak kohë, dhe një nga ato pikat ka qenë krijimi i një call center, të cilin e kemi tash aktiv, është numri 0800 55 043, të cilin ndoshta do duhej ta publikoni edhe me numra, me titra, që ta dinë qytetarët. Aty është numri ku qytetarët mund të paraqesin kundërvajtje, djegje ose lloj-lloj ndotjesh që hasin nëpër komunën e Tetovës, në qytetin e Tetovës. Domethënë ata nuk marrin parasysh ankesat kundër jugohromit, se është jashtë territorit të komunës. Kemi kërkuar po ashtu krijimin e një aplikacioni që ne atëherë ideja jonë ishte të quaj iReport, ose ata e quajtën Eco Raport. Sidoqoftë, ky aplikacion do shërbej, domethënë ose vazhdon të shërbej për të paraqitur pikrisht kundërvajtjet. Mirpo problemi i vetëm është që nuk funksionon në versionin mobil. Domethënë duhet patjetër të kyçesh nga një kompjuter ose laptop ose diçka e tillë. Tjetër kemi kërkuar për përdorimin e atij solucioni, atij kemikati që përmendet, domethënë për të zbutur ndotjen. Kjo, për ata që ndoshta nuk janë të informuar, është një lloj solucioni ngjitës, i cili grimcat PM10 ose grimcat e pluhurit në përgjithësi i ngjet për asfalti dhe nuk i lejon që qarkullimi i veturave të ngrejë prapë. Domethënë ato ngelin ngjitura poshtë. Tjetër kemi kërku krijimin e transportit urban, transportit publik, sepse Tetova nuk ka diçka të tillë dhe qytetarët nga pika A deri ke pika B detyrohen të lëvizin me makina në mungesë një alternative. Keni kërku, sa janë zbatu? Shumë pak, do më thënë Eco Raporti është në funksion, call center është në funksion, përdorimi i kemikatit është përdorur disa herë, po nuk do përdoret dhe gjatë, sepse kushtet për përdorimin e tij kërkojnë që s'paku 10 ditë mos ketë lagështi. Domethënë gjatë dimrit ne kemi lagështi, kështu që edhe pak do nxirret nga funksioni. Është themeluar ndërmarrja për parking, për parkimin e qytetit, domethënë e cila ndërmarrje dje, domethënë me datë 4 dhjetor ka filluar të zbatohet, apo pardjega që nuk e di, jam i sigurt, 3-4 dhjetor, që ka filluar të zbatohet me pagesa. Është themeluar ndërmarrja për transport publik e cila s'ka autobus. Domethënë, derisa të vinë autobuset, domethënë s'ka ndërmarrje. Këta e kanë themeluar, por në një debat para disa ditësh në komunën e Tetovës, nga sekretaria e komunës u bë me dije se shumica e çështjeve, qoftë krijimi i hapësirave gjelbërta ose organizimi i transportit ose shumë çështje tjera që janë dislokimi i deponisë etj. Janë lënë për vitin 2016. Domethënë ne duhet t'i mbajmë tash për fjalë se vitin 2016 këta duart do i kenë plot. Domethënë s'do duhet një ditë vetëm të kaloj pa punu për sfidën kryesore të këtij vendi që është mjedisi. Kujdesin ndaj mjedisit. Arjani, në 365 ditë të vitit, Tetova në sa ditë e ka të kaluar atë kapacitetin e ajrit të ndotur? Sot është dita e 319 e vitit, ku Tetova ka, domethënë, ndotje të kaluar. Në 42 veç. Jo, më keq se aq. Më keq se aq, sepse projeksionet tregojnë se deri në fund vitit do kemi 344 ditë. Nëse gjithçka vazhdon në këtë mënyrë, domethënë, dhe gjasat janë që do vazhdojnë. Nëse deri në fund vitit 2015 nuk kemi asnjë ditë me ajër të pastër, domethënë, do kemi deri në fund 344 ditë, që i bie vetëm 21 ditë me ajër të pastër. Për t'i kthyer figurat mbrapsht, domethënë do duhej të kishim ose e lejuar është, nuk do duhej të kishim fare, po e lejuar është kemi vetëm 35 ditë me ndotje. Vetëm 35, ndërkohë që ne kemi 344, pritet që të kemi. Sot është 319. Dhe sasia e lejuar e grimcave PM10 në 1 m3 ajër është 50 mikrogram, ndërkohë që neve
kemi nga 800-900 në ditë. Domethënë mesatare është 300-400, por ka arritur edhe në 1000 në vitin e kaluar. Kët vit kemi patur akoma atë fatkeqësi ta shohim në 1000, por ka arritur në 800-900 po. Jemi në vendin e parë në botë për nga ndoqja. Pikrisht, dhe është tragjike. Unë e kam përmendur dhe s'kam si mos e përmend prap se administrata aktuale e komunës së Tetovës, domethënë zonja Teuta Arifi e ka hapur fushatën e saj, platformën e saj zgjedhore me fjalët Tetova është qerë dhe mbeturina, është dhe qyteti më i ndotur në vend dhe prioriteti administratës tonë do jetë që ta shëndrojmë në qytetin më të pasur në vend, ndërkohë që ne jemi më i ndotur në botë. Dhe kjo është një dështim. Kur përmendëm grimsat PM10, duhet pa tjetër që qytetarët informohen dhe për një moment shumë kritik i cili nuk po përmendet sa duhet, janë grimsat PM2.5, të cilat janë akoma më të vogla se PM10-sha, dhe këto janë grimsa akoma më të rrezikshme, sepse këto depërtojnë direkt në gjak, do më thënë e shpojnë, e penetrojnë membranën e mushkrive dhe dalin direkt në gjak. Këto nuk maten në Tetovë, ndërkohë që janë shumë më të rrezikshme se PM10-sha. Dhe besoj që Ministria e Mjedisit do duhet të rindërtoj ose ti nuk di shtoj diçka, domethënë që ta rregulloj njësin atë qendrën monitoruese në Tetovë, qendrën mace, që të vendojnë një air pointer 3 i cili do e mat edhe 2.5-ën. Aktualisht në Maqedoni vetëm në komunën qendër në Shkup matet. Dhe shifra tregojnë se 2.5-a dhe PM10-a gati se paralelisht shkojnë. Pra nëse ne kemi 800 mikrogram PM10, shanset janë që kemi edhe 802.5, që nuk e dim. Arianit, pse nuk ka protesta? Protesta, kështu, do me thënë, tubimet masive, si formë proteste, sepse protesta tash mund t'jenë në shumë format të ndryshme. Tubimet masive, si formë proteste, ne nuk kemi organizuar deri tash. Do me thënë, kemi patur vitin e kaluar disa, për këtë vit nuk kemi organizuar. Ideja është kjo, protesta duhet shërbej për të përcjell disa mesaje. Mesaje i parë është që kur grumbullohen një numër i madh qytetarësh në një vend të caktuar dhe protestojnë për diçka, kjo është lajmë, do më thonë, dhe kjo nëzit kureshqin e atyre që s'kan qenë aty, të marim veç se qëfar ka ndodhur. Në kështu rast është, do më thonë, besoj që nuk them që kemi kryi punë, por sensibilizimi është kryi në masë shumë të madhe. Do më thonë, shumica e njerëzve, besoj që keni bë dhe anketa, shumica e njerëzve e din se problemi i ndotjes është shumë i madhë në Tetovë. Mesazhi tjetër i cili duhet protestat për cilin, besoj që është mesazhi që duhet shkoj tek të zgjedhurit tanë. Për fatë keq, unë konsideroj se të zgjedhurit tanë, qofshin deputetët, qofshin administrata komunale, qofshin kushdo që ne votojmë, për fatë të keq, na shohin vetëm si vota. Për derisa, kur vjen koha e zgjedhjeve, dalin dhe në atakojnë dhe në busqeshin, janë momentet të tjera si këto që ndodhen javën e kaluar, ku qoftë ministri, qoftë kryetarja komunës, nuk janë aty për të përbalur me halet e qytetarve. Dhe mendoj që protest në Tetovë, nëse do duhet organizojmë një, do duhet sigurohemi që të kemi një numër shumë të madhë qytetarësh, sepse Tetova ka, dhe më thënë, nga ky problem preken afër 200.000 banorë, plus minus nuk e di sa, por në protesta dalin 5.000. Dhe nëse do donim ti kthejmë figurat mbrapsht, dikush mund të thotë se ka qenë një protest masive për shprehur shqetësimin e ndotjes së ajrit, por dikush mund të thotë se një numër shumë, një përqindje shumë e vogël e tetovarëve janë shqetësuar, domethënë dhe pse duhet mërzitemi për këtë. Prandaj qytetarët, më fal, qytetarët do duhet ta kuptojnë se nëse siç thash në fillim, problemi nuk qëndron, zgjidhja nuk qëndron në dorën tonë, por në dorën e qeverisë. Qytetarët duhet të kuptojnë se me 5.000 njerëz nuk zgjidhet kjo problem. Vetëm nëse shohin 20.000, 30.000 njerëz të acaruar ose përkthyer fjalorin e tyre 30.000 vota të nervozuara nëpër qytet, ndoshta atëherë do zgjojnë nga gjumi dhe do bëjnë diçka. 20-30.000 për fat të keq në këtë kohë mund të mbledhin veç partitë politike në tubimet e tyre para zgjedhjeve. I mbledhin me autobuza neve, do më thënë jo, realisht qytetarët duhet ta kuptojnë diçka. Kjo nuk është, sigurisht nuk është çështje partish, nuk është çështje politike është, për shkak se politika i ka fajet, por nuk është qëllimi politik i kësaj. Domethënë, politika është fajtor për ndotjen, pra kemi bëjmë ndotje politike. Por qytetarët duhet kuptojnë një gjë, domethënë sepse ky nuk është një nga ato momentet kur duhet bëhen kurban për partitë politike. Nëse gjenerata ime ose më të vjetër se unë që mbajnë përgjegjësi për
për situatën, kuptimin e asaj se ne kemi votuar dhe kemi zgjedhur ata që kemi zgjedhur. Nëse ne e kemi hak një farë mënyrë të them, të vuajmë nga kjo, fëmijët tanë nuk e kanë. Prandaj duhet qytetarët ta kuptojnë se pavarësisht nëse njëra parti ose tjetra parti i ka punësuar ose ju ka dhënë një benefit, kjo nuk do të thotë se ata duhet të sakrifikojnë familjet e tyre për mos protestuar kundër veprimeve që ata bëjnë. Pra qytetarët duhet ta kuptojnë se me protestat atilla, domethënë kur duhen 20.000, 30.000 nuk më duhen mua. Si Arianit ose organizatës time si Eko Gerilla, nuk na duhen ato njerëz. Për shkak se thash dhe në fillim, nuk i themi mbështetje, nuk i themi përkrahje, i themi thjesht vetëdijsim. Unë nuk konkuroj as për kryetar komune, as për deputet, as për asgjë. Prandaj nuk më duhen mua ato njerëz. Pikërisht këtu, ta sqarojm një gjë. Organizata jo qeveritare, jo, shpesh herë kanë qenë, kemi patur shumë raste, kanë qenë trampolinë për të aktivizuar në skenën politike. Kemi patur rastet e këtila. Ka patur në rjetet sociale pyetje që janë shtruar pikërisht ju për angazhimin tuaj politik. Ta sqarojmë këtë gjë. A doni të angazhoheni në politik, apo thjesht do të ngeleni organizatë jo qeveritare? Kështu, do më thonë, është e vërtet dhe ja përsëri një pyetje si ajo më herët, një pyetje që duhet bërë dhe zbëhet asë një herë, do më thonë, sepse disa më tepër preferojnë të spekulojnë sakt, ose të lakojnë këto gjëra vetë, se sa të pyesin direkt dhe të pyesin qarojnë. E vërtet është kjo, oferta kam patur nga gjitha partijit politike. Kur them nga gjitha, po, kam patur nga gjitha. Do më thonë, por gjitha i kam refuzuar për shkak se kam konsideruar se nuk kemi munges politikanësh, nuk kemi munges partish politike në skenën tonë, i kemi me bollëk bilet tepër i kemi. Ajo që na mungon është një sektor civil i fort. Pra unë angazhohem për të forcu sektorin civil, i cili sektor civil do duhej që të mbaj vedien ose krijimin e një mase kritike të qytetarët, të cilët do jenë jo vetëm zëri kritik, por edhe një lloja kontroli i pushtetit. Pra nëse unë do doja që t'jem pjesë një partije politike, kjo është gjëja më e lehtë që mund t'a bëjtë, më thonë, sepse si shtash kam refuzuar kërkesat, sepse nuk kam dashur të jem një Artan Grubi i dytë, ose një Kudion Valon Bela, ose kush kanë qenë tjerë, Rion Veliaj, ose ka pasur disa emra, por kam konstatuar se të konsideroj se sektori civil duhet të forcohet. Mungesa e një mase kritike, mungesa e një sektori civil të fuqishëm në vendin tonë, sidomos tek komuniteti shqiptar në Maqedoni, ka krijuar këtë amullin, këtë gjendjen e cila po na shkatron dita ditës dhe ka krijuar këtë idenë se ne nuk kemi të drejtë bëjmë asgjë dhe ne s'kemi fuqi të bëjmë asgjë. Ndoshta nuk e keni idenë sa herë përballem me njerëz që thonë kot mundohesh se s'na pyet askush. Ndoshta Arianiti si politikan ndoshta mund të zgjidhë këtë çështje. Besoj që në këtë sistem politik, domethënë nuk bëhet fjalë këtu për ndryshimin e politikanëve, por për ndryshimin e sistemit politik. Sistemi politik që mbizotron në Maqedoni nuk e lejon një gjë të tillë. Unë nuk mendoj se gjithë politikanët janë të fliçur ose të korruptuar. Larg asaj, unë jam i sigurt se një numër shumë i vogël janë të fliçur e të korruptuar, por të gjitha ata kapacitete, ata koka të mençura, të zgjuara, të cilat janë nëpër parti politike, nuk po ju jepet hapësirë e bollshme që të thonë të tyren, sepse kryesisht besoj që partitë politike funksionojnë në mënyrë autokrate, ku është njëshi ai që merë vendimet dhe tjerët duhet dëgjojnë dhe të bëjnë amin në çfarëdo që thot ai. Pra, larga saj nuk mendoj se gjithë janë të ndotur. Nëse do ta është do filloj fushata parazgjedhore, do të bombardohemi me zgjidhjen e çështjes ambientit jetësor, do bombardohemi. Uroj shumë që kjo agjend të futet në temën e platformës, sepse realisht jemi lodhur me duke u futur NATO, duke zgjidhur problemin e flamurit, gjuhës, cilat janë shumë të rëndësishme, por në një moment kur luftojmë për jetë, vdekje dhe tetova duket kështu si duket, mendoj që është shumë më rëndësi fushatat të ndërtohen rreth konceptit të mjedisit, e cila vazhdon të jetë sfida kryesore. E pam dhe ngushtë e pam, domethënë kur humbëm 5 persona nga qyteti jon, 5 ishin duke po, të cilët e pësuan kryesisht nga rëshqitja e tokës, e cila ndodh si pasojë mos kujdesit
ndaj mjedisit jetësor. Pra, uroj shumë që politikanët të kenë krijuar ose partit politike të kenë krijuar një ide të qartë se duhet t'ju përkushtohen më tepër çështjeve serioze të cilat kanë bënë direkt me interesin e qytetarëve. Do të thonë, jo se nuk duhet të ndjehemi krenar për vlerat tona kombëtare ose kulturore, jo se nuk na intereson integrimi në NATO ose në Bashkimin Evropian, por në një moment që ne luftojmë për jetë, vdekje, do të thonë ato janë kritikisht ditësore. Arjanit, jemi ka fundi emisionit. Një pyetje dhe, si do jenë hapat tuaj të më të qeshëm? Do të vazhdoni në këtë mënyrë? Do të radikalizoni protestat? Do të bashkëpunoni edhe me organizatat tjera, me levizje tjera nga e gjithë Maqedonia për të bërë një zëtë fuqishëm kundër gjithë këtëre padrejtësive, apo thjesht do të jetë në këtë mënyrë? Politika do e ketë fjallë? Politika do e ketë fjallën dhe ne do mundohemi që ndikojmë sa më shumë tek ajo. Do më thonë, në qofë se kjo do të thotë që ne do duhet t'i bëjmë antifushat dikujt, do i bëjmë antifushat dikujt. Do më thonë, kjo duhet jetë e qartë. Dhe nuk do i bëjmë antifushat sepse s'na pëlqen, por unë mendoj që do marim nëse një deputet aktual rikandidohet nga cila do parti, dhe ai deputet aktual s'ka bërë asgjë për këtë qytet, ne atë do i bëjmë antifushat. Domethënë do e tregojmë hafta se ky person s'bëri asgjë, prandaj mos e votoni. Mendoj se e meritojnë aq kujdesin tonë në atë mënyrë. Tani pastaj do jetë në dorën e qytetarëve nëse ata do vendosin të kujdesen për veten e tyre, të interesohen më shumë për veten dhe familjet, apo t'i bëjnë qefin partisë ose kryetarit ose kandidatit në fjalë. Hapa tonë të radhës, unë nuk duhet të flasë, domethënë me hapa konkrete për shkak se janë shumë gjëra që ndodhin njëra mbas tjetrës. Po ne kemi një punë shumë të madhe, domethënë zgjidhja eventuale e Jugoromit, e cila mund të filtrohet, mund mbyllet, nuk e di çfarë vendimi do marrë qeveria, nuk do e zgjidh problemin e mjedisit në Detov. Ne në disa raste kemi kërkuar edhe dorëheqjen e ministrit, por mendoj se nuk kemi gabuar, po ndryshojmë pakës temë dhe mendojmë se më e udhës do ishte të mbyllet e gjithë ministria e mjedisit se sa të ndrohet vetëm ministri, se do ikë Nurani, do vidi kush tjetër, dhe kishim Abdulaqim Ademin për para Nuranit dhe ishte njëta gjë. Nurani Zahiri erdi i vazhdon. Zdi kush do vi mbas, do më thonë shanset janë do vazhdoj e njëta. Po pse them mbyllet ministria e mjedisit? Kjo nuk është ndonjë ironi. Nuk e them se do më thonë pse se bëjnë punën e kështu me radhë. Ajo është një nga faktet. Mirë po, kujdesi ndaj mjedisit jetësor kërkon planifikim afatgjatë, kërkon strategji disa vjeçare, 20, 50, 100 vjeçare, nuk e di. Dhe t'jemi realist, cili nga politikanët është në gjendje të mendojë jashtë asaj kurnizës 4 vjeçare se si t'i fitoj zgjedhjet e radhës. Nëse dëshirojmë ta vëmë në kurniza tjera këtë bisedë, do thonim që politikanët janë në gjendje të japin leje të masakrohen pyjet që kanë ndodhur, ose të ndërtohen objekte gjigande në përmale, që kemi një poshtë kalas atje, të cilat, do më thonë, ose në vendet tjera, pavarësisht jo vetëm ajo, vetëm me vetëm që të marrin disa vota. Pra, ata bëjnë kurban edhe natyren edhe të ardhme në vendit tonë për interesin e tyre në zgjedhjet e radhës. Por një agjenci mjedisore, e cila do udhëhiqej nga profesionist, ekologjist, profesional, do më thonë, ajo mendoj se dhe ishte zgjidhje ma e mirë. Tani, mbetet të shijet nga juristët se si do... A duhet të është kyqen edhe levizjet e këtila në atë agjenci? Unë mendoj se levizjet... Ne jemi grup aktivistës, nuk jemi ekologjistë. Pra ndaj, unë nuk e shohë vetën si pjese asaj. Por, do më thonë, nuk është diçka që bëj se dua unë të futem aty larga sajtë. Dhe unë nuk jam as ekologjistë. Jemi thjesht aktivistë që kemi marrë temën ekologjike, si shtashtë ashtuim për para. Por mendoj se roli ose prezenca e profesionistëve në atë agjenci është e domosdoshme. Mendoj se do duheshte të udhëhiqet nga profesionistë, jo nga njerëz që janë qoftë arkitekt ose metalurg siç kemi pasur rastin, ose nga politikan, mos zot ma keq. Kjo është çështja. Tjetër, ne do vazhdojmë ta ndjekim situatën dhe mendoj që në mundësinë e parë që ndoshta do kemi edhe mundësi financiare, do realizojmë disa programe për monitorimin e ndotjes, të cilat për momentin mungojnë. Po do duhet bëjmë edhe disa lloj studimesh të cilat ministria nuk i ka bërë. Do thonë do duhet të angazhohen më shumë në anën profesionale. Protesta ndoshta do ketë varësisht prej situatës, po qytetarët duhet ta kuptojnë edhe një gjë se protestat janë ose tubimet masive në
formë protestës, janë aktivitete që kërkojnë përgjithësi shumë të madhe. Jo vetëm në aspektin organizativ, po edhe në aspektin e sigurisë. Maqedonia është në një periudhë trazirash politike ku kemi çdo shkëndijë mund po. Çdo shkëndijë dhe siç kam përshtypjen se ministri i ri i rendit po mundohen me çdo kusht ta defokusojnë nga disa punë tjera në disa punë tjera. Dhe un kam frikë se dikush mundohet të nxisë urrejtje ose trazira në protestat tona me qëllim që të krijojë konflikte ndëretnike dhe që ta mbajë ministrin larg aferave korruptive të cilat aktualisht besoj që po i heton bashkë me prokurorën speciale, pra do mundohen të krijojnë probleme inekzistente për të fshehur gjurmët e kriminalitetit disa vjeçar. Prandaj duhet qytetarët ta kuptojnë se nuk është shumë e lehtë të organizoni një protestë. Dhe kur them nuk është shumë e lehtë, nuk e them vetëm se kushton para ose kushton mund ose kohë ose angazhim. Domethënë është duhet marr parasysh para së gjithash siguria e vetë qytetarëve. Pra nuk mund të nxjerrim rrugë dhe të rrezikojmë dikën për agjenda politike të X-it ose Y-it që do vendos destabilizoj. Renit, ju falenderojm shumë për këtë intervistë, për këtë informata. Ne do jemi në kontakt të vazhdueshëm. Edhe unë ju falenderoj shumë edhe besoj që media juaj, po jo vetëm, edhe media tjera duhet, domethënë, sa më shpesh të flasin për këtë temë, për shkak se është, siç thash, është sfida e shekullit aktual, shekullit 21, dhe sikur e kemi lënë krejtësisht pas dore, domethënë, jo ne si qytetar, po autoritetet, s'paku media si një pushtet, si një lloj pushteti duhet bëj punën e vetë. Faleminderit edhe një herë, suksese dhe gjithë mirat. Faleminderit shumë.